Rëshqit e shiu që ka pluan vendin ton ditëve të fundit bëri që lumi shkumbin të dele dhe nga shtrati. Gjegjësisht në fushat e fshatit Falisht, lumi ka dalu nga shtrati dhe ka kapluar edhe të mbjellat, pashtu ka hyrë edhe në për stalla. Gjegjësisht prapa ne shihet edhe ekskavatori i cili tashmë ka ardhur për t'u ndalë në ndihmë banorve. Në fushat e fshatit Falisht, lumi shkumbin kishte dalur nga shtrati, me çka edhe kishte kapluar të mbjellat e grurit në ndërkohë. Probleme të shumta janë paraqitur edhe në përstalla dhe shtëpi që gjendëshin në këtë territor. Në orët e hershme të mëngjesit, situata ka qenë edhe më kaotike, por me qetësimin e rreshjeve, gjendja po stabilizohet, thon kompetentët, që sipas tyre, me paraqitjen e parë, ata kanë dalur në teren dhe po punojnë intensivisht për t'u dalur në ndihmë banorëve, që mos përsëriten situata tragjike të viteve më parë në Tetov. Net Shëgjërisë Aksionare Ekonomia e Urave Njësia në Tetov, në bashkëpunim me komunën, kemi angazhuar një eskavator për të dalë ndim banorve. Situata në mëngjes ka qenë më tepër ka pas kritike, tash pak është stabilizuar, edhe pse në bas të informatave tona rreshjet vazhdojnë duke ra në altë. Po besojmë se pak da regulojmë shtratin e lumit shkumbin që mos të kenë shumë dëme banorët. Por edhe për skaj intervenimeve të shpejta të institucioneve, banorët në bisedë me gazetarët thonë se ekziston frika që nëse do të vazhdojnë të rreshurat e shiut, gjendja mund edhe të eskalojë, sido që tjetë. Problemet të shumë të paraqiten çdo vit në këtë periudhë dhe që atëherë deri më sot nuk është bërë asgjë në drejtim të zgjidhjes së problemit me shtratin e lumit shkumbin, edhe brenda qytetit të Tetovës, por edhe komplet përgjatë rrjedhës së tij.